jashtë, që këtë snojnë të sulmojnë, që bëjnë ato grafitet me shkronjën Z, gjë që tregon admirim për presidentin despotik Putin dhe për agresionin ushtarak dhe pushtimin rus në Ukrainë dhe disa për të cilve janë polic në Serbi apo në gjandarmerinë atje, duhet i kemi njësi tona speciale në objektet komunale. Policia jonë po bën një punë të jetë profesionale, janë të trajnuar nga Perëndimi Demokratik, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Kanë orientim perëndimor, e din shumë mirë të drejtat e njerëzit dhe nuk ka shkelje nga ana e policisë sonë. Tani, në këto komuna kam dhënë udhëzime që zëvendës kryetare të jenë gjithsesi serb dhe pushteti lokal duhet të jetë me shumë parti, me shumë gjuhë, me shumë fe, me shumë etni, sepse larmia e tillë, diversiteti i tillë duhet të reflektohet. Si janë zgjedhur këta nën kryetarë? Kryetari i zgjedhur i zgjedh nën kryetarë të vet. Pra kryetari shqiptar e zgjedh një nën kryetarë serb dhe kjo po funksionon. Unë kam ministër në qeverinë time, Nenad Drašić, që ka partinë e tij, dhe zëvendësi i tij, zëvendës ministri, vjen nga Leposaviçi, nga komuna më veriore. Pra ka serb me cilët bashkëpunojmë, por që nuk janë të lirë për shkak të presionit, të shantazhit, kërcënimeve që marrin nga Beogradi zyrtar, që është angazhuar në këtë projektin e botës serbe, gjithë serbet në një vend të vetëm. Kjo tashmë po reflektohet në vendin tonë me përpjekjet për destabilizim. Por që, po bëj një pyetje që në fakt nuk është retorike. Nëse këta kryetarë nuk shkojnë në objekte komunale, ku duhet jenë? Kush duhet qëndrojnë në këto ndërtesa? Këta janë kryetarët. Sigurisht që mandati i tyre nuk është 4 vjet, 2 vjet, por edhe kjo nuk ka nevojë të zgjas. Tani, sa po diskutoja me përfaqësuesin e lartë Borrell dhe të dërguarin e tij Lajçak, duke thënë që po të kishte protestë paqësore për zgjedhje të parakoshme, do ta kishte mirë kuptimin tim, por jo me turma me shkronjën Z që gjuajnë ndaj ushtarëve, gjuajnë granata, e thonë ubi, ubi në serbisht që i bie vrite, vrite. Por ne nuk e dorëzojmë Republikën tonë demokratike tek ta fashist. Nëse duan protesta paqësore me kërkesë për zgjedhjet parakoshme, e kanë kryeministrin që gjithë jetën ka qenë aktivist politik dhe është shumë i gatshëm që ti dëgjoj e ndoshta edhe të pajtohem me ta. A ekziston ndonjë dialog me këtë opozitë? Brukseli është vendi ku bëjmë dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, sepse nuk më pëlqejnë ato marrëdhëniet bilaterale fqinësore pa vlera evropiane. Ne aspirojmë që të hymë në BE. Kemi aplikuar në dhjetorin e vitit kaluar për antarësim, formalisht, duam të bashkuam edhe këshillit e Evropës. Kosova është tregim suksesi. Kemi 7% rritje të bruttoprodukti vendor, të ardhurat tatimore janë rritur me 2/3, investimet e huaja janë dyfishuar dhe tashmë po bëhemi vend me orientim ndaj eksportit. Në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, ne jemi numër 1 sipas Transparency International, indeksit të luftimit të korrupsionit, projektit të drejtësisë botërore, sundimit të së drejtës, të Transparency International, që është liritë politike dhe të drejta civile, Videm. Pra, po i bëjmë bashkë zhvillimi politik dhe ato ekonomik.